Gatita e hënë do startoj edicioni jubilarit 80 të Gjirës e Shqipërisë në ciklizm me startin nga sheshi Nën Tereza, një gare e cila është në kalendarin e Unionit Ndërkombëtar të Ciklizmit, e cila automatikisht i jep skuadrave pikë për pjesëmarrjen në Olimpiadat e vitit të ardhshëm Paris 2024. Për këtë arsye edhe kjo gare do të udhëhiqet nga kryekomisari i UCI-t, Unionit Ndërkombëtar të Ciklizmit, Joshua Copito. On the race because it's national team. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë edhe në vitin 2019 kur kam zhvilluar turin në Shqipërisë. Kjo është hera e dytë që jam këtu dhe besoj që edhe ky edicion i dytë do të jetë shumë i mirë. Do të jenë mbi 100 ciklistë dhe kanë nivele të ndryshme brenda kësaj gare, por edhe trajektoria që do të përshkojnë me sapash është e niveleve të ndryshme të vështirësisë ku përfshihen edhe terrenet malore. Pak më parë Federata Shqiptare e Ciklizmit u përball me një kërkesë të pamjes të parë të çuditshme, ku protagonisti ishte sportisti më i mirë kombëtarës tonë, por edhe kapiteni Ilber Sefa, për cilën na sqaron më tepër presidenti Skënder Anxhaku. Sefa ka ardhur, është kapiteni i ekipit kombëtar, nuk diskutohet, është një ciklist që ka vlera dhe merita, pretendon të për të ardhur me ekipin belg që këtë nuk e lejon rregulloria e UCI-t, gjithashtu unë diskutova dhe me komisarin, dhe është ajo e vërtetë që neve thamë, ne mendojmë që Sefa të mbledhë më tek kokës dhe të vazhdoj të fitoj Giron si e fitoj vjet. Kjo çështje është diskutuar edhe me kryekomisarin Copito, i cili thon: "Yes, it's going to be a good road." Sigurisht që ekipi kombëtar është prioritet i garës krahasuar me një klub. Jam shumë dakord me vendimin e federatës, edhe për vetë sportistin është një nder të marr pjesë me uniformën e kombëtares. Ndërkohë që siguria rrugore është një pikë e rëndësishme, një gare e cila zgjat rreth 900 kilometra, për cilën presidenti i FSHC-s siguron. Por neve kemi partner policinë e shtetit, dhe jam i bindur që nuk do ndodhe asnjë lloj incidenti me organizimin e tyre prefekt, duke filluar që nga drejtori i përgjithshëm zoti Rumullaku dhe deri ke policia më i thjeshtë.